Harta. Unë herën e parë, tash vonë, ka ndodhur që kisha me e cek, është koncerti ynë me filharmonisë, i korit të filharmonisë Kosovës, për herë të parë në këto 20 vite pas luftës, në një sal të denshme koncertale që ishte në Shkop. Dhe ajo çfarë ne kemi përjetuar si profesionist, me qenë se disa nga ne vijojmë edhe karrierë solistike, unë kam qenë edhe në Berlin në studime, kam qenë në sallat të ndryshme, ku kjo ndjesia, kur ishim me kolektivin që jemi duke punuar tashë sa vite, në një sallë shumë të vogël, me orare që duhet të ndryhohemi, sepse nuk na e zë sallat të gjithve, atëherë këndimi në sallën koncertale në Shkup ka qenë, kur u shiqojshin ndërmjet vete me kolegë, nuk e dinim se a me qajtë, a me u gëzu, a që për herë të parë ne kemi hapsirë të duhur, nuk jemi në sallë të kuqe, ku i ke publikun afër kështu, dhe ku nuk duhet të sforcoheshe vokalisht, dhe ku ti ishe thjesht një artist i denqëm në skenë.